Do të përpiqemi maksimalisht deri në ditën e diel më së largti, po të hanën s'mu u përgatit. Ose të hanën, ose kemi bo qeverinë, ose kemi bo. Prandaj, në këto ditët e mbetura, jemi tu komuniku, jemi tu bisedu, nuk është kollaj, se s'di si me u shpjegu, ndoshta pak e keni ndje edhe vetë, po është intoksiku atmosfera shumë, Ka shumë xhelozie, inat e cinizëm, shumë më shumë se ide, punë, pasion. Por jemi ku jemi tash këtu, edhe do të përpiqemi që ta bëjmë qeverinë, përndryshe, siç po duket, alternativa është do të shkojmë zgjedhje prapë. Ose do ta bëjmë ne qeverinë, ose do të shkojmë zgjedhje. Nuk po duket që opozita ka vullnet dhe as synim për qeveri të tyre alternative. Pra, në njërën anë, Kryeministër, në njërën anë, e di pa kokën e fortë edhe ti se dy javë të para mujtë me bo me nisme.